Profesor, këne si dukem dhe ju në këtë bised, po njës me njerë, qëfar ndryshon në rajonin tonë me zgjedhje në Donald Trump? Po, ndryshimi besoj që është më i madh në rrafshin global. Në na intereson rajonin jonë, tu jam dakord, po në na intereson kjo lagja jonë këtu. Sigurisht do të ketë, domethënë domino efekt, konsekuenca, domethënë ky ndryshim në rrafshin global edhe në rajonin ton, por besoj që në rajonin ton më pak se sa në pjesë tjera të globit, për shkakun që tashmë veç është etabluar një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova kontrollon veriu në saj dhe më nuk mund të shtrohet në emën pragmatizmit të shtrohet në pyetje çështja e kufive, sepse sikur të ishte situata sikur para 4 viteve kur veriu formalisht e kontrollonte Kosova, por faktikisht e kontrollonte Serbia, atëherë do të shtrohej në emën pragmatizmit, do shtrohej edhe kjo çështja e domethënë që të ndryshimit kufive, por tani kur edhe formalisht, edhe faktikisht e kontrollon Kosova, atëherë nuk ka, domethënë. Po grenën është prapë aty, profesor. Edhe pse jo sekretar shteti, është Mark Rubio sekretar shteti, po grenën është sërish aty. Po është, por shikon, nuk mund të pritet, domethënë, nga politikanë që në pozita kaq të larta të bëjnë zgjidhje të panatyrshme për shkak të. Për sa kohë e bëri 6 vite, 7 vite më parë, kush na siguron që nuk e bën prapë? Shiko, do më thënë kundër Albin Kurtit, por nuk është që para në marveshën pranë Trump, Vučić kishte një presion të madh për ta njohur Kosovën, dhe ai në momentin e fundit nuk u arrit të bëhet kjo gjë. Që kjo ishte një kontribut i madh i presidentit Trump në marveshën e 4 shtatorit nuk ishte ndonjë gjë të keqe për Kosovën, kështu që nuk ka pse Kosova të friksohet në këtë drejtim. Ajo çfarë tani që edhe sekretari i shtetit edhe drejtori i CIA-s tashmë janë veç personat e etabluar të cilët nuk paraqesin misi për Kosovën dhe jo një rrezik për Kosovën, nuk mund më të nuk kem arsye pse të brengosemi për këtë që keqja na vjen nga Washingtoni. E keqja në fakt e Kosovës vjen nga shqiptarët e Kosovës. Nuk vjen as madjes nga minoritetet, as nga serbët, as nga të tjerët. E keqja ne jemi keqja vetvetit dhe atë çfarë ne bëjmë domethënë krejt varet nga ne. Ne kemi fat jashtëzakonisht të madh kundrej përgjegjësisë që kemi ndaj vendit tonë. Kjo është thelbësore. Ne mund të aprishim punën vetëm nëse punojmë keq ne këtu në Kosovë. Kjo është. Po të paktën profesor më korrigjon nëse kam gabim, nuk kam parë ndonjë entuziazëm të shprehur nga ana e qeverisë lidhur me zgjedhjen e Trumpit. Jo, nuk ka pasur një entuziazm për shkakun që qeveria ka pasur një komoditet jashtëzakonisht të madh me administratën e Biden. Domethënë ka bërë atë çfarë ka bërë, domethënë ka marrë veriu në kontroll, gjë që nuk është një gjë e pakët, që shumica në Prishtinë këtë nuk e kuptojnë rëndësinë e kësaj. Absolutisht, as klasa politike, as opinionistët, as janë tepër larg asaj që ta kuptojnë rëndësinë marrjes së veriut të Kosovës nën kontroll. Domethënë tek pas marrjes së veriut, Kosova është kompletuar, është bërë domethënë tamam shtet. Dhe prandaj edhe nuk administrata Biden, domethënë duke e lejuar me kritikat e vogla ndaj qeverisë, me disa masa kritikisht anësore etj., por në fakt është administrata amerikane ajo që e mundsoi që Kosova ta bënte këtë gjë. Domethënë në terma kështu më të vrasht, domethënë është merite e Amerikës, e administratës së Bidenit dhe sigurisht edhe qeverisë angleze
por edhe qeverive europiane që në fund fundit e lejuan që kjo të ndodhë me ndëshkime të votës ndaj Po tani, si ndikon kjo çfarë ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në zgjedhje tek vendosja? Çfarë ndikimi mund të ketë, nëse do ketë ndikim në shkurt? Unë nuk besoj, dhe më thonë edhe qëndrimet tani tashmë të Albin Kurtit janë më të moderuara, janë më të pjekura se sa ato që ishin të fillimit kur ai mori pushtetin me 50% dhe ishte dhe më thonë i entuziasmuar se mund të ndryshon të botën, se mund të pushton të edhe Shqiprin, ma dje të merte edhe pjesën shqiptarët Maqedonisë, dhe më thonë ambicjet e ti ishin atëherë shumë më të mëdha, dhe aju pa, dhe më thonë, për pjekin e parë për të pushtuar Shqiprin, dështoj katastrofalisht me 0.0% dhe më thonë të votave në zgjedhjet kombëtare në Shqipëri. Pastaj përpjekje ti për të pushtuar Maqedoninë, pjesën shqiptarët Maqedonisë, rezultuan me ardhjen e Vučićit, marrjes e Vučićit të kontrollin mbi Maqedoninë. Do të thonë një veprim akoma më katastrofal, dhe unë shpresoj që tashmë Kurti do të jetë shumë më realist, edhe në momentin që do të jetë më realist, do të ketë punë më mirë edhe me administratën Trump. E kuptoj, por duke parë gjithë zhvillime, profesor, pyetja që shtrohet është, shqiptarët, në tërësi, të gjithë shqiptarët në botën Shqipe, sa të lumtur janë, qytetarët, nuk flasim politikën, me zgjedhjen e Trump, qëfar mendon që duhet presin shqiptarët? Një pjesë opozitës, për shembull, është gëzuar ardhjes së Trump, duke menduar që Trump do ta... Jo, flas për qytetarët, profesor, jo për politikën, se politika kështu edhe në Shqipëri. Qytetarët janë të ndarë, mbarësisht për përkatësive të tyre politike, domethënë. Po flas për qytetarët të cilët votojnë opozitën në Kosovë, janë gëzuar ardhjes së Trump, duke menduar se Trump do ta heqë Albin Kurtin nga pushteti. Edhe këtu opozita është kënaqur se do hiqet non grata Berishës. Pra, opozita respektive janë kënaqur se diçka do ndodhë në favor tyre, por besoj të gjithë e dinë që nuk është me buton dhe nuk ndodhë kështu. Dhe kështu që në Serbi po ashtu janë gëzuar edhe për krasit e opozitës dhe për krasit e pushtetit, për shkakun që edhe atje paraqitet se administrata tam do t'a largojë Albin Kurtin. Do t'a kuptojmë që përderisa Kurti në Kosovë, njerëzit mund t'jenë të kënaqur ose të pakënaqur me qeverisin e ti, derisa ai ka qenë personi më i papërshtatshëm për Serbinë nga të gjithë liderët politikë shqiptarë, ndoshta me përjashtim të Gjaferdemës. Dhe më thonë, historikisht, jo vetëm këtyre të 25 viteve të fundit, por asë një lider shqiptar, ndoshta me preshtim të Gjaferdevës, nuk ka qenë më i papërshtatshmi për Serbinë. Dhe prandaj, këtu ka një unitet mes pushtetit dhe opozitës në Serbi, që Albin Kurti duhet të hiqet nga pushtetit. Profesor, në fund duhet dalim pak të këfushata, si po shkon, kjo fushat e par e regullt duhet teksuar në Kosovë, se është hera par që ka zgjedhjet regullta pas 4 viter, se gjithmoni mësuar me zgjedhjet parakoshme, si po duket? Pak e zgjedhjet, si zakonisht, sepse kultura jonë politike lënë shumë gjë për të dëshiruar, por migje opozita ka filluar pakës të këndelët, dhe më dhënë duke u, sepse gjithë kësaj kohës, ajo bënd të budalëg duke shëndruar në temat e Albin Kurtit, dhe më dhënë vazhdimisht bëhej njëze me Vučićin kunder veprimeve të Kurtit në veri, dhe kjo naturisht ndikonte që elektorati Kurtit të rritej, dhe më dhënë pas humbjes fillestare me keqë qeverisjen e ti. Mirë po,
tashmë ka filluar, domethënë që të merret edhe me temat e korrupsionit, me temat e mosfillimit, edhe këto tema në sigurisht që dëmtojnë domethënë Albin Kurtin në zgjedhje. Një pjesë e opozitës, disa në eksponentëve të opozitës kanë filluar edhe t'ja pranojnë meritën Kurtit për veriun, po ta kritikojnë në fushat të tjera. Besoj që kjo është pjesa më, se të them, më zgjuar opozitës, dhe të shohim deri në fund të fushatës se si do të zhvillohet kjo lojë. Por një pjesë akoma këmbgul që në këto se veriu nuk është arritur asgjë substanciale në veri, se ato janë sukseset, edhe nëse janë sukseset në veri, janë të paqëndrueshme e tjerë. Por këta eksponente e opozitës friksojnë elektoratin që në rast se këta e marrin pushtetin, atëherë do ta zhbëjnë gjithatë suksesin që është arritur në veri të Kosovës. Dhe kjo natyrisht duke i friksuar në këtë mënyrë opozita, ndaj apo këta eksponente opozitës bëjnë që njerëzit me gjithatë përkundër të metave në qeverisin Albin Kurtit të qëndrojnë prapë po mundaj pranti, dhe më thonë të avëtojnë atë duke mos rizikuar që të zhbëhet kë sukses që është arritur, dhe më thonë gjatë një mandatit. Profesor Nëxhmedin Sfaiu, shumë falinderit. Gjithmonë kënaqësi të bisedojmë me ju. Ju uroj një ditë sa më të mbarë. Kënaqësi është e ime. Falinderit.